Në Shqipëri, Komisioni i Reformës në Drejtësi filloi sot shqyrtimin e ligjeve të nevojshme për të bërë që ndryshimet kushtetuese të parashikuara të jenë të zbatueshme. Kryetari i Komisionit Fatmir Xhafaj shpjegoi se kjo fazë është e domosdoshme, duke qenë se parashikohet ngritja e institucioneve të reja dhe shkrirja e disa prej atyre ekzistuese. Opozita, e cila nuk mori pjesë në mbledhjen e komisionit, kundërshtoi nisjen e këtij procesi, përsa kohë sipas saj nuk është rënë ende dakord dhe palët janë në bisedime për gjetjen e një zgjidhjeje të pikës së vetme që ndan palët, ato të formulës së votimit të emërimeve nga ana e parlamentit të disa anëtarve të institucioneve të sistemit të drejtësisë. Të ndjekim përholësi korrespondentin ton në Tiranë, Armand Mero. Pasi pak ditë më parë miratoi projektin e ndryshimeve kushtetuese, Komisioni i Reformës në Drejtësi nisi një fazë të re të procesit, atë të ligjeve kryesore që do t'i bënin të zbatueshme ndryshimet kushtetuese. Janë të paktën 7 ligje që sipas kryetarit socialist të komisionit Fatmir Xhafajt kanë të bëjnë me detyrimin për ta bërë të zbatueshëm projektin kushtetues. Pa miratimin e këtyre 7 projekt ligjeve, institucionet e reja që ka parashikuar të ngrej kushtetuta me miratimin e paketës kushtetute nuk mund të bëhen efektive. Nga ana tjetër, me miratimin e paketës së re kushtetuese krijohet një vakum institucional, për shkak se sepse disa institucione ekzistuese pushojnë së ekzistuari. Kështu që do duhet që të ringrihen institucionet e reja, dhe institucionet e reja dhe kanë të domosdoshme pasjen e ligjeve kuadër. Opozita, e cila nuk mori pjesë, kundërshtoi nismën e ndërmarrë nga komisioni, duke thënë se mbledhja e sotme sipas saj nuk ka asnjë vlerë. Është vlerë zero sepse ne kemi bërë shumë qartë, është qëndrim shumë i qartë i Partisë Demokratike, pa dakordsuar themelet që do thotë draftin kushtetues, është tërësisht e kotë që të ngrem mure nëpërmjet ligjesh themelore organike, por që duhet ta gjejnë plotësisht themelin e tyre në kushtetutë. Dhe ky draft është i pambyllur. Ky draft është ende në diskutim, në negocim. Është siç pranohet dhe prej tyre ka mundësi që të ndryshoj, e përjedhoj çdo punë që bën ky komision nuk është gjë tjetër vetë se një veprim tjetër i njanshëm, vetëm e vetëm për të krijuar një situatë force në një situatë negocimi. Por për zotin Xhafaj, çështja e mungesës së dakordësisë për formulën e emrimeve po përdoret si alibi ka opozita, duke shpjeguar që për këtë procedurë është rënë dakord që më parë me të. Unë jam i keqardhur për shkak sepse ndajm për sa kohë që ndajm të njëjtin prekupim, të njëjtin shqetësim për nevojën e shqyrtimit të një koshën të projektit kushtetues me paketën e projekt ligjeve. Ndaj ngelet në çmimin e tyre, ngelet në zgjedhjen e tyre, por mendoj se është një zgjedhje e gabuar ky bojkot i opozitës ndaj komisionit të posaçëm parlamentar. Zoti Bylykbashi megjithatë ka një tjetër shpjegim. Është rënë dakord vetëm për diçka, që kushtetuta dhe ligjet do bëhen së bashku. Kjo nuk do të thotë të bëhen brenda të njëjtës kohë, do të thotë që pasi të jetë mbyllur kushtetuta, të shihet me qartësi maksimale se si ai draft i dakordsuar me konsensus do të zbatohet pik për pik tek ligjet organike. Për ndryshe, ekziston të reziku që me një kushtetut dhe akërcuar me konsensus, majoranca me 3/5 e votave që e i zotron në edhe mënyrë as pak ortodokse duke peshkuar mandate, ta gjbënte konsensusin kushtetues në favor të saj. Ligjet që pritet të kalojnë brenda gjysmës së parë të korrikut kanë të bëjnë ndër të tjera me gjykatën kushtetuese, organizimin e gjyqësorit dhe të prokurorisë, apo ngritjen e prokurorisë speciale antikorrupsion dhe byrosë së hetimit, si dhe me procesin e verifikimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.